Të kemi parë edhe në debate sportive, a ka ndonjë debat apo ndonjë koment për të cilin i ke rënë pishmend ndoshta? Po tani, kur jen debat, kanë erë mund me ndolë një dhe prej vetës, edhe ndoshta nuk jenë momentet mira, por me gjithat, unë si person, pavarësisht arsona jëm i cili edhe nëse gaboj, nuk më vjen keq asnjëherë me kërku folje, sepse dikush folin e cilësën si diçka jo e mirë. Unë mendoj që kërkim folje është shumë e mirë, nëse gabon edhe nuk është morë me kërku folje, qofse është edhe majriset e ai. Edhe unë sinqerisht edhe tash për shfrytëzoj rastin, nëse dikush u ndih keq kur unë diçka ku më analizu, kërkoj folje, por megjithatë mundona me qenë drejt për drejt, nuk flas me mendime dikujt që thotë shko fol apo fol, unë mendoj gjithmonë flas ato që unë mendoj, e që normal që mund me qenë nëherë i gabushëm, por asë njëherë me tendencë edhe me ullë dikon. Por që jam i drejt për drejt edhe ku me vazhdu kështu, nuk të garantoj që nuk do ndryshoj asë njëherë. A ke pas ndo njëherë komente, ndoshta dhe prej familjes, ndo një kritik apo diçka gjatë debateve televizive? Kritika gjithmonë dhe në shkote në studio për mos ushtu me njerës. Po, dikush e me në ryshe, dikush është në debat ma i qetë, dikush është ma i zhurshëm. Unë e kumë thonë edhe në televizion, e kumë thonë në emisionin sportiv, sepse dikush është vetë është ma i domonë. Unë e sinqeresht për të thamë, jam kanerë, jo që i flasë që bërtasë shumë, po vetë e kam natyren që i flasë kanerë ma shumë se që duhet, e delë që po bërtet. Por jo gjithë herë është ashtu, por kanerë edhe delë njëri jashtë asojna, por në bitë gjitha me rëndësi është me mundu me qeni drejtë edhe me analizu diçka qka është drejtë. Kjo është me rëndësi, por që në debate eskalohet ka njerë stota. A ju më poshtë dikosh në debate? Nuk e di, e vlerësoj njerës, po mendoj që nuk është kush fiton e kush hum, por me mundu me paraqitë realitetin. A është më lehtë të ballafaqohesh me trajnerët ku zakonisht jeni në studio televizive, në studio apo në fushë? Ja, unë po mendoj që më lehtë është në fushë, sepse në studio kanë herë nuk pajtohemi edhe duhet me pas shumë respekt për shumë trajnerë, shumë emra që janë të mëdhej edhe normal ne kemi pas mundësinë të mësojmë nga ata edhe tani më kur sidomos me profesorin kam qenë 12 vjet edhe kam qenë në fakultet në studentit tina edhe është shumë vështirë mu përballu edhe me kundërshtuar, por me gjithat i kuptojnë edhe trenera tjere dhe ne i kuptojnë stotën në për studio, në për debote, që se cili e ka mendimin e vetë, e për këtë gjithat du të mi falendru të cilet vazhdemisht në kuptojnë edhe mundohme edhe në mi kuptojnë me respektu. E përmendët profën, trenerin Bilbil Sokolit, cili është raporti juaj me të mundeni me përshkru me disa fjallë, profën?